Në Shkup u zhvillua sot një protest tjetër e shqiptarve. Protestat që filluan para një jave morën shkas nga dënimi i 6 shtetasve me origjinë shqiptare të akuzuar për vrasjen e 5 maqedonasve në vitin 2012. Protesta e sot me përfundoi në qetësi. Përpjekjet e disa të rinjve për të hedhur gur kundër policisë nuk gjetën mbështetje tek mira protestuesit e tjerë. Nga Shkupi njofton korrespondenti ynë Isak Ramadani. Disa mira shqiptarë përsëri marshuan në rrugës së zakont në protestat e këtushme nga xhamia Jahja Pashës në një lagje të banuar me shqiptarë në Shkup drejt bulevardit që çon për tek pallatet e gjykatave. Protestuesit e pakënaqur me dënimet që gjykata themelore e Shkupit u dha 6 shqiptarëve të akuzuar për vrasjen e 5 maqedonasve mbanin parulla ku kërkohej drejtësi. Ishin theksuar elementet kombëtare shqiptare në protest. Ndërsa policia e përforcuar me mjete të blinduara dhe topa uji e priste turmën rreth 200 metra para gjykatave, ku kishte bllokuar rrugën dhe protestuesit nuk munden të kalojnë. Protesta, sikur edhe herave të fundit, nuk pati ndonjë organizator zyrtar, por u thirr përmes rrjeteve sociale në internet. Disa të rinj nuk i dëgjuan këshillat e shkrimtarit Kim Mehmeti që të protestonin qetë dhe pa maska. Edhe mos i lini ato të rinj atje përpara, s'kan ato çfarë kërkojnë atje. Përpjekjet e 10 të rinjve për të qelluar me gur policinë nuk gjeti mbështetje në masën e gjerë të njerëzve, ndërsa disa protestues vetu përpoqën që të ndalnin dhe të kthenin mbrapsht ata më të prirurit për të sulmuar. Një nga protestuesit i cili tha se fliste në emër të familjeve të të dënuarve në procesin e emruar nga policia dhe prokuroria si monstra, paraqiti kërkesat të cilat i lexoi para kamerave. Kjo protest është kundër popullit Maqedonas, por kundër institucioneve qeveritare përgjegjëse për shkeljen e drejtave elementare njerëzore. Ne konsiderojmë se ky gjykim, si dhe më parë rasti i Sopotit dhe gjithë rastet e tjera të montuara politike, është shembulli më eklatant i keqpërdorimit të institucioneve shtetit në kuadër të kombit shqiptar-maçonik. Protestuesit kërkojnë lirimin e menjëhershëm të 6 të dënuarve me burg të përjetshëm, shkarkimin nga detyrat e prokurorës dhe gjykatësit të rastit, si dhe dorëheqjen e ministres së punëve të brendshme. Policia speciale qëndroje e qetë, ndërsa nuk pati asnjë ndërhyrje nga ana e saj. 10 protestues më këmbëngulës mbetën vetëm para kordonëve të policisë, pasi masa prej disa mijë njerëzish u largua qetësisht. Më parë, kryetari i Bashkisë Islame në Maqedoni, Sulejman Recepi, u kishte bërë thirrje protestuesve që të mos përdorin flamuja sparulla arabe në protestat kombëtare shqiptare. Protestat në Maqedoni u nxitën pas vendimit të gjykatës themelore në Shkup për dënimin me burg të përjetshëm për 6 shqiptarë të këtushëm të akuzuar për vrasjen e para 2 vjetëve të 5 maqedonasve të rinj. Ndërkohë, Ministria Maqedonase e Punëve të Jashtme u ka dorëzuar nota proteste ambasadorëve të Shqipërisë dhe Kosovës pas reagimeve nga Tirana dhe Prishtina lidhur me gjendjen e krijuar në Shkup. Maqedonia vlerëson se dy fqinjet po përzihen në punët e saj të brendshme. Për Zërin e Amerikës, nga Shkupi, Isak Ramadani.